Nuk dihet nëse ky vendim ka lidhje, pra vendimi i ditës së sotme me atë që ka ndodhi në kushtetuese, por nga ana tjetër avokati mbrojtës së Gjokutaj kishte bërë me dije se do ta çonte çështjen deri në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg. Nga sot, pra zoti Berisha është i lirë, është rikthyer aktivitetit politik edhe fizikisht jashtë për shkak se prej 30 dhjetorit të vitit që lam pas, ishte në arrest shtëpie. Në fakt, ishte pikërisht mos respektimi dy masave të para të sigurisë, mos paraqitja pranë oficerit të policisë gjyqësore, siç u caktua. Berisha e cilësoi aso kohë antikushtetuese këtë mas, dhe rrjedhimisht duke mos e respektuar SPAK procedoi më tej duke kërkuar autorizimin e kuvendit e më pas kaloi në masën e arrestit në shtëpi, të cilën e ka mbajtur deri në ditën e sotme. Do diskutojmë për këtë zhvillim dhe të tjera si çuni përcolla në fakt në mënyrë të përmbledhur që në nisje të këtij programi. Kam kënaqësinë të kem në studio avokatin Alban Duraj, i mirëseerdhët avokat. Faleminderit, mirëseerdhëta. Eksperti për çështje të sigurisë Faik Basha, kënaqësi të kemi në Breaking. Kënaqësia ime. Ishte i pritshëm ky vendim i gjykatës së posaçme për zotin Berisha? Natyrisht, ky ka qenë kryekput, besoj duhet jetë një vendim i cili ka ardhur si rëdhoi i vendimarrjes së gjykatës kushtetuese, e cila e ka konstatuar jo proporcional arrestin në shtëpi që ka vendosur gjykata e posaçme, dhe natyrisht ka qenë një kërkesë e drejtë edhe nga ana e mbrojtësve, e cila ka kërkuar revokimin e masës të sigurimit, dhe besoj që argumenti kryesor ka qenë kjo vendimarrje e gjykatës kushtetuese. Pasi në fakt gjykata kushtetuese për arrestin në shtëpi nuk është shprehur ende, por është shprehur për dy masat e para, atë të detyrimit të paraqitjes dhe bllokimit të pasaportës. Po, sepse ajo ka thënë që nuk është në proporcion të drejtë. Pra, mjafton që ka konstatuar, sepse gjykata kushtetuese nuk është se shpret për vendimet e gjykatave të më poshtë. Masa e parë e detyrimit të paraqitjes u cilësuar proporcionale. Proporcionale, por nuk u quajt proporcionale masa tjetër. Pra, masa e bllokimit pasaportave, dhe fakti që kjo çështje u fut në emergjencë edhe nga gjykata evropiane të drejtave të njeriut, pra është çuar nga ana e mbrojtjes pranë kësaj gjykate, mendoj që gjykata e posaçme sot ka parë, le të themi, të gjitha këto ngjarjet të cilat kanë ndodhur edhe në gjykatën kushtetuese, edhe fakti që ka kaluar me shumë shpejtësi pranë gjykatës evropiane të drejtave të njeriut në Strasburg, dhe të gjitha rastet e ngjashme të cilat janë analoge. Do të jepte të drejtë Strasburgu Berishës? Do të jepte të drejtë, dhe natyrisht duhet presim edhe për një vendimarrje të gjykatës së Strasburgu, sepse ajo gjykatë duhet të shprehet për të kërkesë, natyrisht do shkonte në këtë, le të themi, në këtë vendimarrje. Megjithatë, unë e kam thënë dhe më parë, ajo ka qenë një, le të themi, vendim i pa drejtë apo i gabuar për sa i përket arrestit në shtëpi, sepse procedura është e njëjtë si për detyrimin për masën që ka kërkuar prokuroria SPAK, edhe për detyrimin paraqitje, pra kemi të bëjmë me një masë shtrënguese ashtu siç janë masat e tjera të ndalimit apo të sigurimit, si ajo e arrestit në shtëpi apo e arrestit në burg. Pra rruga duhet të ishte e njëjtë, duhet që të merrej leja në kuvend, gjë që nuk është bërë. Dhe mendoj që e njëjta, le të themi, argument, i njëjti argument do të jetë edhe nga gjykata evropiane e të drejtave të njeriut, por duhet parë edhe arsyetimi se çfarë se me çfarë argumenti e ka nxjerr sot gjykata. Po, pa diskutim, por ndërkohë SPAK ka shpajshur pak kënaqësi kundërshtinë në lidhje me këtë vendim, ka bërë me dije se do ta apeloj, do të shohim se çfarë do të ndodhë në apel. Gjithsesi, Basha, si e pat ju këtë vendim, çfarë impakti do të ketë? Shiko, ne kemi diskutuar me 10 herë çështjen e Berishës, çështjen e vendimeve të gjykatës, kërkesat e prokurorisë, dhe me thënë drejtën, unë jam në radhë parë jam i lumtur që kam mbajtur dhe kam mbrojtur anën e drejtë të ligjit, të kushtetuesmërisë dhe të historisë së vendit. Sepse ne duhet të kuptojmë diçka që institucionet e drejtësisë dhe institucionet ligjzbatuese janë element mjaft të rëndësishëm të historisë së një vendi, ato mund ta bëjnë një vend të heci përpara, ato mund ta bëjnë një vend të shkojë mbrapa.
Për fat mirë, kishte vendi, kishte opozitë, kishte liderat të cilët luftuan fort dhe tashmë na lindë drejta të tregojmë dhe që jemi vërtet të lumtur që ne arritëm të përkrahim njerëzit të cilët kërkuan me vendosmëri zbatimin e ligjit dhe kushtetutës. Ka një shprehje, është një këngë popullore që thotë me hira me pahir do të bëhesh vajzë mirë, thon Sinan Hoxha, dhe spaku me hira me pahir do të japi këtë vendim pasi rrethi u shtrëngua. Fitoria e Trumpit në Amerikë ka lëkundur jashtëzakonisht shumë financuesit, moderuesit e spakut në Shqipëri dhe në të marrë botën. Sigurisht që ju shihni një lidhje të drejtë për drejtë të procesit zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një vendim të gjykatës në Shqipëri? Unë nuk e shoh, unë po bëj një analizë dhe kam ato pikat e mia konkrete ku e mbështes të analizë. Sigurisht që pas fitores së Trumpit në Gjermani, e cila ka nivel shumë më të lartë demokracie, ra qeveria dha efektin e parë brenda 24 orëve. Pse zgjati kaq shumë në Shqipëri? Zgjati kaq shumë sepse në Shqipëri janë të kapur të gjitha institucionet. Ne kemi thënë këtu që Berisha dhe Meta nuk kanë luftuar kurrë institucionet e drejtësisë, sepse jam dashur të përplasem me shumë pseudo avokat të cilët në jetën e vet s'kan fituar asnjë çështje gjyqësore. Dhe unë nuk është se jam më i mirë në çështje juridike se nuk është ana ime, por për shkak të detyrave që kam mbajtur, jam detyruar të lexoj dhe të studioj edhe për anën juridike më shumë se sa ÇMNVI-te për të kryer detyrat, por duke pas njerëz të paaft që na rrethojnë në institucione shtetërore, jemi detyruar të bëhemi edhe policë, edhe oficerë, edhe juristë, edhe prokurorë, edhe gjykatës, me qëllim që të mbrojmë punën dhe të mbrojmë aktivitetin ligjor. Dhe sot ne shpresojmë që fryma e cila vjen nga kjo që u bë sot Deep State-i është një grupazh i cili funksionon jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është një grupazh i cili ka shtrirjet e tij në gjithë Europën dhe në gjithë vendet ku ka fuqi. Thënë kjo keni pritshmëri ndryshe të ndodh diçka edhe për Metën, për liderin tuaj? Jo, më shumë se është qartë. Duke qenë se jeni edhe pjesë e strukturave të Partisë së Lirisë. Të dy liderët e opozitës nuk janë në burg për shkelje të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Janë në burg sepse kanë kërkuar me çdo kusht çlirimin e institucioneve nga krimi i organizuar. Dhe sot krimi i organizuar ka marrë goditjen më të fortë dhe kryetari i krimit të organizuar, i cili mbështet, financon, moderon dhe përkra, ndodhet në kryeministri. Mirë, do të kalojmë në zhvillimet të tjera, në fakt do të ndalemi tek skandali që është bërë me dije, ka dalë në dritë nga përgjimet e Sky dhe EncroChat, sa i përket mënyrës se si ka funksionuar gjykata Elbasanit me disa gjyqtarë të cilët jo vetëm janë vënë në shërbim të grupeve kriminale, por në fakt